Pasvendimi të martit në sotme nga Kastë për rëzimin e pretendimeve të PD dhe LSI për qarkun e Gjirokastrës, për fajsuasit e dy forcave politike të KQZ-së në Partinë Demokratike dhe Revizion Socialiste për Integrim, kanë akuzuar se kjo është vendimarrje politike. Duke mos marrë provat të cilat do të vërtetonin pretendimet tona, të mos përsëritet në kolegj zgjedhor, të bëhet një hetim i plot dhe i gjithanshëm i çdo aspekti ende të errët të masakrës zgjedhore të 25 prillit, e cila ditë pas dite po zbulohet nga faktet e pakta të cilat janë administruar në këtë proces administrativ, dhe shpresojmë që logjikisht vendimarrja e kolegjit zgjedhor të jetë ndryshme, duke certifikuar, le të themi, çdo lloj pretendimi dhe çdo lloj fakti dhe prove që ne kemi paraqitur, dhe duke shpallur të pavlefshme zgjedhjet në zonën zgjedhore të qarkut të Gjirokastrës, dhe rrjedhimisht do të urdhërojmë më pas në tonë. Kjo është një vendimarrje programuar, ashtu si tha dhe kolegu Kaso. Përsa i përket pjesës mbajtjes së standardit, sot gjithë ju jeni njohur që Komisioni i Ankimeve dhe Sanksioneve kanë marrë një vendimarrje duke mos vendosur një standard të caktuar lidhur me paligjshmërinë e ndodhur në këtë qendra votimi në këtë qark dhe përsëritjen e zgjedhjeve atje nëpërmjet shpalljes së pavlefshmërisë. Siç tha dhe kolegu Kaso, ne do t'i drejtohemi të gjithë organeve, të themi, dhe kolegjit zgjedhor dhe më vonë dhe gjykatës kushtetuese për të shpallur këto qendra të pavlefshme dhe për të parë kushtetueshmërinë e një vendimarrje politike e cila ka pasur si qëllim denigrimin dhe goditjen e opozitës për moslejimin e personave të caktuar dhe zgjedhësve të saj të vinin nga qendrat në cilët ata kishin vendbanimin e tyre, nga Greqia dhe nga Maqedonia e Veriut. Duke parë që ditën e sotme Kasë është njohur dhe nëpërmjet komisioneres shtetërore të zgjedhjeve me prova shteruese të cilat ishin alarmante, nuk kuptojmë vendimarrjen e Kasë, të tre anëtarëve të Kasë, të cilët me nën urdhra politik kanë marrë një vendimarrje të shkelur, në shkelje totale të ligjit, e cila, si që thash në fillim të fjalës time, bën që mosvendosja e standardit nga kjo trup kolegjale të bëhet dhe vijuese. Shpresojmë që kjo trup të sjellin ligjshmëri vendimarrjen e vet nëpërmjet një objektiviteti të caktuar për çdo qark dhe mos ndikohet nga mesazhet politike.